Mirëmëngjes, vëllezër dhe motra shqiptare kudo ku jeni. Pas 2 ditëve seminar në qytetin e bukur të Athinës, takim me miq, takim me partnerët tanë të cilët ndodhen në Athinë, kujdes! Proseqe, proseqe, të gjithë shqiptarët që duan të ndërrojnë patentat nga shqiptare në greke, ata që i kanë bërë patentat mbrapa se të bëheshin me dokumenta. Kujdes, e ke amkën, e ke afimin, nuk më intereson kur e ke bërë, para apo mbrapa, kujdes, ju që jeni me vevehos, mundohu që të më lajmërosh, të kaskaduar apo jo. Ne ju orientojmë si të veproni. Kujdes, policia greke ka dalë kontroll nga mëngjesi dhe në darkë, i pash vetë, i preka vetë me dorë. Kujdes, rrn, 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 me motora, ape krahun, ke patent, s'ke patent, kujdes ju që jeni me patenta shqiptare, do vesh në gjyq, ose në filaqi. Prandaj, të gjithë ata që duan të ndërrojnë patentat nga shqiptare në greke, ne ju orientojmë. Gati dokumentat te zyra jonë e cila ndodhet në Platia Gizi dhe Kalotaksidi rrugë të mbarë. Gavash gavash po vijnë pushimet e verës. Kujdes, mos qarkullo me patent shqiptare, se e di vetë pasaj. Kalofshit mirë. Në këto momente duke hipur avionit dhe duke ikur te shtëpia ime e dytë, Monaco. Tha se perimenis. Respekte nga Athina.